nga vetë emre i kthej u tokës tënde, ndoshta mund ta kuptojmë që i bie që diaspora ose njerëzit që vetë dalin nga Kosova, një bëthire që të kthehen. Fokusi jon primar, ose më mirë me thonë shtylla jonë e parë, ku e kemi fokusuar gjithë atë angazhimin tonë, energjinë tonë, ka të bëjë me ata të cilët janë kthyer prej diasporës, kanë investuar në Kosovë edhe kanë gjetë formën që me fokusuar armën e tyre këtu. Shtylla e dytë ku e kemi fokusuar energjinë tonë, veprimin tonë është fuqizimi i produseve vendore edhe i produkteve vendore. Por shtylla e tretë është ka të bëjë me informalitetin ekonomik. Kosova e ka një ekonomi të vogël, edhe po qëse nuk i ruhemi ose nuk i druhemi ose nuk marrim masa që me e luftu sa më shumë informalitetin, atëherë nuk do të jetë ekonomi e shëndosh. Shtylla e katërt e kemi fokusuar te vendimet të cilat dalin prej institucioneve publike, prej qeverisë, kuvendit, prej komunës, të cilat implikojnë dhe ndikojnë direkt në jetën tonë të përditshme. Edhe së fundmi e kemi kampanjën ose kemi me ndërmarr kampanjat të cilat kanë të bëjnë me fuqizimin e punëtorëve në përgjithësi e në veçantë në sektorin privat. E kemi prit datën e 1 majit, sepse e dim të gjithë që data e 1 majit është dita internacionale e punëtorëve. Edhe dëshiroj me shënu me një organizim i cili kemi me bo shumë pak për vetës, por që kemi me bo shumë për kategorinë e punëtorëve në sektorin privat, që do ta elaborojmë ndërkohë. E që për fatë mirë, kësaj radhe ka rastisë që edhe data 2 maj të jetë shënuar me festën e Bajramit, e cila tashmë është bërë dhe fest familjare për te fetarës, ku gjithë ja urojnë njëri tjetrit, pra edhe miqtan katolik na urojnë edhe vinë te ne për këtë festë, pra është diçka që i ka kapërcyer barierat. Edhe këto dy festat janë pra të rregulluara me ligj për sektorin publik. Shteti, komunat, gjitha institucionet pushojnë në këto dy ditë. Pse të mos pushojnë edhe sektori privat? Ne, si në çdo kampanjë, si në çdo aksion, nuk mundemi të ndërmarrim gjërat vetë. Nevojitet gjithë përfshirje e shoqërisë. Edhe përmes kësaj kampanje, synojna me shfaq edhe fuqinë e komunitetit kur organizohet bashkë. Pra kur bëhen gjithë së bashku, me qëllimin e vetëm për me amërin një kauz të saktume që që kemi definu në këtu. Ideja është shumë e thjeshtë. Data 1 maj dhe data 2 maj synojmë të i bëjmë pushim për sektorin privat. Nëse organizohemi... Sa do të ketë ndikim ndoshta, se sa keni përkraje dhe vetë nga qytetarët që... Ju kemi shkru së pari në nëpar organizatat jo qeveritare në vend. Të tjera, po. Ju kemi shkru edhe organizatat studentore, këshillave studentore, këshillave parlamentarë, parlamenteve të studentave. Jemi të dasht me e bon një gjithë përfshirje të përgjigje të la ka qenë. Dy organizatet dhe i tash, është një vizion i 02 në Istog edhe qendra për jetë të pavarë, nëse nga bojë është të cilat kanë dhënë përgjigje pozitive, mirë po tjerat ende nuk kanë kthyer përgjigje. Ne do të shkruajmë prapë, do të mundohemi ta organizojmë, ta mobilizojmë të gjithë shoqërinë civile, gjithë spektrin, sepse sa më bashkë jemi, sa më shumë të përfshijmë jemi, e kemi rezultatin në fund më të sigurt. Unë i kisha bërë thirrje në rënd parë studentave, organizata studentore, sepse kthehen pjesa më e shëndoshe e shoqërisë. Edhe në farforme kanë një lloj pranueshmërie të gjithë kur bëjnë thirrje dhe kur angazhohen. Edhe ne i bëjmë thirrje të gjithë atyre që të angazhohen në këtë kampanjë, po ashtu i bëjmë thirrje edhe shoqërisë civile, organizata jo qeveritare, të cilat vetë kanë një kuadër profesional, janë më të ngritura në përgatitje, e që mendojmë që ata vetë që kishin rritë nivelin e kësaj kampanje. Së treti, që është shumë e rëndësishme, i bëjmë ftesa e thirrje komunitetit të rrjeteve sociale. Janë shumë të rëndësishëm në impaktin që po kanë të rritë edhe në përgjithësi të opinioni në Kosovë. Jemi dëshmitar të komunitetit Trampolin, ose jemi dëshmitar të Network Prishtina, ose Network Gjilani, që janë grupe që i kanë mbledh njerëz edhe po kryjnë punë të mira, po kryjnë gjëra konkrete. Po kemi pa ndikimin, po. Kemi edhe është një grup është rinia kosovare në Viber. Po janë mbledh njerëz, e kanë një synim, pse mos me e çu përpara edhe më tutje, edhe më anis me prek kauzat konkretisht. E shikoni, nëse ne arrijmë që si shoqëri në tonsi të mobilizohemi për kauzat të caktuara, të kemi një rrjet komunikimit me të gjithë, ne mund ta përdorim këtë energji edhe për kauza të tjera. Jemi dëshmitar të studimeve të vazhdueshme me qen të familjarëve që ata shumë lehtë nesër mund me qenë ata tant. Pra, pam një grua që u sërmu në rrugën C prej qenëve dacak, edhe nëse rrim të heshtur kemi me qenë gjithë viktima të këtyre sulmeve. Pra, përveç që jemi të dashme e bo një shënim për 12 maj,
jemi të dashur edhe me kriju një rrjet komunikimi që me përdor edhe për raste të tjera, Res mund dal ndosht shoqëria jonë është të e bëni transformim prej një shoqërie parokale e cila i vjen që nuk ka for dëshirë me u marr me problemet shoqërore që është e pa informuar ndaj jetës publike, jemi të kalu të një shoqëri pjesëmarrëse, me kulturë pjesëmarrëse, e cila është duke u rrit aktivizmi, është duke u rrit dëshira për me ndryshu jetën publike. Unë e përmenda fillim fenomenin e migrimit. Migrimi veç me gjithë përfshirje edhe veç me duke u identifiku gjithë me këtë problem, mund me i dhonë përgjigje, sepse është dëkuri që dorën zemër njerëz prej vështirësisë e marrin udhën e mërgimit. I kanë hallën e vet, dëshirojnë Kosova nuk kam rri me ja ofru kushtet të cilat ata e kishin pas synim për me... Cilin e shenjë ju dukurin do shta ma të shpesht ose ma problematike në vend, mbetet kjo e migrimit i migrimi të prej, nga... e është erozion për të ardhmen e shoqërisë tonë. Migrimi automatikisht, sepse nuk janë të migru gjithkush, janë të migru edhe kuadrat profesional. Kosova, po i shkollon, po i edukon, po i rrit, të rrit, edhe të rejat, po i bjen një status profesional, edhe veç me një bëdësh të gjuhës gjermane, në këtë rast, po e marrë shembull, po më rrinë me marrë një termin privis pune, edhe me dalë, edhe me kontribuni në shtetë i cili po i merë të gashme, frita të gashme prej Kosovës. Kjo është i bëm dëmë Kosovës në të armen, edhe të afërt, edhe të largë, sepse kemi me qenë ne që kemi me banu këtu. Qa kërkohet prej gjithë të cilit prej neve? Kërkohet që deri me 30 prill, gjithë të cili me i ble gjitha gjërat ushqimore, me i ble derivatet në pumpa të benzines, edhe me i ble furnizimet e nevojshme që ka për nevoj, edhe duke fillu prej orës 00 të datës 1 maj, e deri në përfundim të datës 2 maj, për 2 ditë, mos me i frekuentu asnjë prej bizneseve private të cilat janë në me qëllimin e vetëm për mjallon pushim punëtorve në sektorin privat. Po që se mërim me... Sa do të shkoj në vendin e durë firja e juaj? Po që se mërim me artikulu presionin në një pik të vetme, edhe sa më shumë që të jemi të gjithë përfshirës, një farë forme ne do të arrim të përsaktojmë agendë të qeverisë tonë e cila është përgjithse për me unë barvajt, me siguru barvajtje për gjitha palë, për gjitha grupet në shëqëri. Edhe normalisht që qeveria ka për detyrë me mbrojt edhe punëtorët, ka për detyrë me mbrojt edhe bizneset, ka për detyrë me mbrojt qytetarët. Mirë po, nëse mërim me rritë presionin, ne e bim para një aktit krymë, nëse më të shuim, ku e shuim se qëqëria po e dëshërën me adhon përshim punëtorëve sektorin privat, edhe me vetëm e një ngritje dore, mund e marrë vendim edhe për dy dytë me i pushu gjitha aktivitetet e bizneseve, të cilat unë personalisht besoj që edhe bizneset dhe t'i bëjmë hajrë. Sepse bizneset nuk kanë fajë, prej konkurencës të madhe, ata mundohen me dhonë që mos zërë që me punu gjithë ditë edhe me qenë vazhdimisht në konkurencë sepse drejko është i fështirë. Edhe këj detyronë ata me qenë vazhdimisht mobil, mos me pushu edhe ata asë një ditë, edhe këto dhe ditë edhe ata këshin mujt me pushu. Edhe ata për një moment këshin mujt me i fik ato gajret e veta që i kanë edhe me adhonë pushim punëtorve të cilët janë përgjegjës për biznesin e tyre. Janë punëtorët, ata që e mbajnë një biznes, një farforme me pak mirësi, me dy ditë pushim, ku ata do të pushojnë me familjarët e tyre, do të festojnë, që kur nuk kam festuar asë njerë më parë, do të bëjmë mirë për ta, edhe do t'ju këthejt edhe më mirë, kur të fillojnë pra me 3 maj aktivitetin e tyre të përdeshëm punës. Po, Eris, ndoshta të ndalim tutje, për fond, qka do të ketë kampanja të tjera, keni në listë dukurit ndryshme? Fillimisht, do të mundohemi me qudë e në fond që të kampanjë. Kemi plot, ne besojmë edhe jemi të e përgatitë, rrallës është që me fillu me i sharu konceptet të cilat jemi të imësu në Departamentin e Shkencave Politike. Pra, me një farforme me rritë atë vedijen se sa është e rëndësishme ne si qytetarë të vendit mu marrë me problemet e shoqërisë tonë. Sa është e rëndësishme që ne si qytetarë të vendit me qenë të informum edhe me qenë sa më aktiv si formohet një organizatë qeveritare, si bëhet një hulumtim, pra, fillojmë, e kemë për detyrë me të transmetu ato dijet që jemi të i marrë të publiku i gjerë, sepse një qytetarë informum është një shoqëri e informume. Individi e përbën shoqërinë edhe individet e fort është shoqëria e fort. Eris, faleminderit shumë për... Faleminderit edhe juve për ftesën, edhe shpresoj që edhe ju do t'i bashkangjiteni... Pati dërksoj, kësaj tiri dhe shajnit. Faleminderit edhe njerë që ke qenë pjesë e pasdites.